Astrologët po paralajmërojnë një periudhë mjaft premtuese për 3 shenjat të zodiakut, të cilat pritet të përjetojnë zhvillime të rëndësishme personale, por edhe profesionale gjatë muajve të ardhshëm. Sipas tyre, kjo fazë të sjellë energji pozitive, hapje të reja dhe partneritete që mund të ndryshojnë rrjedhën e karrierës dhe të ardhurave të tyre. Binjakët. Binjakët janë ndër përfituesit kryesorë të kësaj periudhe. Kjo shenjë do të ndjejë një shpërthim energjie, kreativiteti dhe motivimi që do t'i shtyjë të realizojnë ide të lëna pezull prej kohësh. Astrologët theksojnë se mund të hapen burime të reja financiare, sidomos në fushën e komunikimit, medias apo projekteve kreative. Edhe një hap i vogël drejt iniciativave të reja mund të sjellë përfitime të konsiderueshme, duke e bërë këtë kohë ideale për vendime të guximshme. Peshorja. Peshorja nga ana tjetër pritet të shpërblehet për punën e palodhur dhe diplomacinë që e karakterizon. Muajt në vijim të sjellin njohje profesionale, mundësi për promovim dhe projekte që mund të krijojnë stabilitet afatgjatë financiar. Kjo shenjë do të jetë në pozitat më të mira për të ruajtur ekuilibrin dhe për të ndërtuar një bazë të fortë ekonomike. Ujori. Ndërsa për ujorin, pritet që mundësitë të vinë papritur, veçanërisht në fushat e teknologjisë, inovacionit dhe bashkëpunimeve. Qasja e tyre e krijuese do të tërheqë partner potencial dhe projekte fitimprurëse. Nëse veprojnë me vendosmëri, ujorët mund të përjetojnë rritje të shpejtë financiare dhe profesionale. Sipas astrologëve, kjo është një periudhë e artë për këto 3 shenja, të cilat do të kenë mundësinë të shënojnë progres të dukshëm dhe sukses të prekshëm.